Mesazhi i Kishës Katolike për këto krishtlindje i është dedikuar të dëmtuarve nga tërmeti. Imzot George Frendo në deklaratën e përvitshme të fund vitit, u shpreh se tërmeti 26 nëntorit shkaktoi një tragjedi për Shqipërinë, por tregoi dhe solidaritetin e madh të kujdo për të ardhur në ndihmë të prekurve. Nata e 26 nëntorit ka qenë një tragjedi e madhe, por ka qenë edhe rast që shumë njerëz shqiptarë, si edhe të huaj, të tregonin solidaritetin e tyre me ata që kanë humbur një ose më shumë persona të vdekur në rënoia. Jemi duke ndihmuar shumë persona që po vuajnë pasojat e tërmetit. Në këtë konferencë, Imzot Frendo foli edhe për largimin e qytetarëve nga Shqipëria. Ai u kërkoi atyre që mendojnë emigracionin, të ndërrojnë që të krijojnë një Shqipëri më të mirë. Do shta shumë prej jush, të dashur televizikues, ndërroni të largoheni nga Shqipëria, por ndërroni më shumë të krijoni një Shqipëri më të mirë. Ruaje o Zot Shqipërinë tonë. Me këtë lutje, Imzot Frendo përfundoi mesazhin e përvitshëm të krishtlindjeve.